Një shpërthim ka tronditur qarkun e Shkodrës mbrëmjen e së dielës. Ngjarja është regjistruar në Malsinë e Madhe në fshatin Pietroshan, ku mësohet se një mjet i parkuar ka shpërthyer me lëndë eksplozive, ndërsa nuk raportohet për të lënduar, por vetëm për dëme materiale. Dyshohet se mjeti me targ Sh-76-92C që ka shpërthyer me lëndë eksplozive është në pronësi të shetasit Sokol Gobeti, 50 vjeç, me detyrë punojës policie në doganën e anit të autit. Mjeti ka shpërthyer teksa ishte i parkuar pranë banesës së 50 vjeçarit në fshatin Pietroshan, ndërsa nuk dihen ende motivet dhe shkaqet. 50 vjeçari në momentin e shpërthimit ka qenë në punë në doganën e anit të autit, ndërkohë policia ka nisur hetimet për zbardhjen e plot rrethanave të kësaj ngjarje që regjistrohet në territorin e qarkut të Shkodrës.